Ishte reforma 2014 që foli për bashki me autonomi të zgjeruar, me autonomi financiare, bashki me funksionalitet, bashki me kompetenca, foli për zhvillim të barabartë. Madje kryeministri dilte dhe gati sa nuk thoshte që fshatin do ta bëjmë si qyteti, sepse do e integrojmë bashkë me bashkinë e qytetit. Por realiteti sot është goxha i trisht. U fol edhe për përfaqësim, u fol dhe për përmirësim shërbimeve, ndërkohë që shumë shërbime sot ose janë centralizuar ose nuk jepen fare. Dhe vërteta është që vim nga dy reforma dështuara. Një e përfunduar e 2014-s, një e 2022-shit e pa përfunduar. Dhe kjo reform qartazi duket që është një reform e paragjykuar, një reform e paracaktuar, sepse midis sfidave, sfida kryesore këtu është territori. Unë jam dakord dhe Partia Demokratike e ka shprehur qëndrimin e saj. Jemi shumë dakord që t'i japim më shumë kompetenca bashkive, si mjete kryesore, t'i japim funksionalitet, t'i japim autonomi financiare bashkive. Dhe jemi dakord që ne të bëjmë gjithçka që zhvillimi i territorit të jetë i njëtrajtshëm, por ne nuk mund bijem dakord me tendencën dhe qëllimin e qartë që ka shprehur majoranca për të ulur numrin e bashkive.